Të dashur dëgjues, jemi rikthyer këtu në studio me mysafirin e programit të mëngjesit, siç ju njoftova që në hyrje të programit sot, unë sot kam kënaqësinë të kem në programin e mëngjesit avokatin e njohur Sulejman Glinakun, me të cilin do të flasim për rolin dhe rëndësinë e avokatit në dhënien e këshillave juridike. Zoti Sulejman, mirëmëngjesi, mirë se keni ardhur në programin e mëngjesit. Mirëmëngjes edhe juve, faleminderit për ftesën. Zoti Glinaku, të gjithëve ne gjatë jetës mund të na bie një herë në jetë që të kemi nevojë për një avokat për një çështje të caktuar. Kur duhet një qytetar që t'i drejtohet një avokati? Pospore do të theksoj se avokatia do të prekoj pak profesionin e avokatis, cilë është një profesion i lirë dhe pavorë që merët me dhënjën e drejtave dhe të interesave të tyre në pajtim me randin juridik. Gjithashtu është edhe kategori kushtetuese, kur duhet të drejtohet avokatit një qytetar. Flasim për personin se dalojmë në fushën juridike, personat fizik dhe juridik, cilët ata gjithë mund të drejtohen për një këshillë ligjore me çështjet me çështjet e ligjit dhe drejtat e tyre, në realizimin e drejtave të tyre, dhe zgjidhje të problemeve të ndryshme nga duke nisë nga çështjet familjare, çështjet civile, marrëdhënies punës, kompenzime dëmeve si nga aksidentet e ndryshme që po ndodhin jashtëzakonisht shumë, po ashtu edhe nga të njëjtat edhe po ndodhin edhe aksidentet në marrëdhënien e punës, sidomos në fushën e ndërtimit, fatkeqësisht që kemi edhe shumë aksidente me fatalitet. Do thotë është një gamë e gjerë e fushave problemeve të cilat njeriu në jetën e tij e detyrohet të drejtohet një avokatit, qoftë një këshillë ligjore, qoftë një përfaqësim etj. A i din tek ne qytetarët të drejtat e tyre elementare, pra nga jo që keni parë dhe punën e përditshme që bëni, jeni një avokat me përvojë dhe e keni parë se ka njerëz që janë për shembull të shkolluar, kanë fakultete, magjistratura, por kur vjen puna tek të drejtat e tyre, sa i din ato të drejtat e tyre? Po, fatmirësisht në kohën e fundit qytetarët e Republikës Kosovës janë vetësuar një masë më të madhe. Duke fillu edhe në kërkesat e tyre, në zbatimin e dispozitave ligjore përkatëse, qoftë në fushat e saktuara përkatëse, qoftë në marrëdhënie pune, qoftë familje, qoftë etj. Sidomos është prej në dy vitet e fundit më shumë, por gjithmonë qytetarët pavarësisht ka nevojë më shumë për një këshillë ligjore më profesionale, sepse avokati është një profesionist i fushës ligjore dhe i din gjitha çështjet e lidhur me çështjet që përkasin fushës juridike. Konsiderojmë që asnjë një person i një fushë, qoftë mjek, qoftë inxhinier, ose qytetar i thjeshtë, nuk mund të idej që një profesionist i fushës, sikurse unë që kam bindë një dekadë, edhe ka shumë avokat tjerë që kanë dinjitet, kanë profesionalizëm, prandaj i duhet edhe informata, këshilla ligjore profesionale. Për sepse, detaje, pra. Sepse nuk mund një qytetar i thjeshtë, ose një fushës tjetër të idej kur një profesionist që ka studiu, ka punu një kohë gjatë. Por në rast se një qytetar ka probleme financiare apo është i rënduar ekonomikisht dhe nuk mund ta përballoj një këshill tek avokati, si është puna tek ne? Paguhet për një konsult një avokat apo i kemi edhe institucione shtetërore dhe ata e kanë ndoshta për obligim që ti gjenden në ndihmë një qytetari? Po, kuptoj. Ka shumë raste fatkeqësisht në Kosovë që kanë shumë probleme. Kanë probleme, po ashtu janë një numër i madh që përkasin kategorive sociale, që gëzojnë benefite nga qendra për punë dhe mjeshtrive sociale, cilët njëjtët nuk kanë mundësi pagese për një këshillë ligjore etj. Prandaj duhet të theksoj që Kosova e ka kriju agjencionin për ndihmë juridike falas që nga viti 2006, bile është institucioni i parë në Ballkanin Jugperëndimor në këtë fushë, dhe agjencioni për ndihmë juridike falas i ofron
ndim personave të cilët kanë nevojë mungesë financiare për të paguar avokat. Normal që i kanë disa kushte sipas ligjit për ndihmën e falas, ti plotësojnë ata, siç është kualifikimi, aspekti financiar etj. Etj. Edhe të njëjtët e marrin përfaqësimin profesional, sepse agjencioni për ndihmën juridike falas. Po ashtu edhe oda avokatëve. Zyrtarisht i dërgon avokat, oda avokatëve dërgon avokat në fushën penale që përcaktohen në bazë ligjit kodit penal dhe kodit procedurës penale për përfaqësim avokatëve që s'kan mundësi financiare në çështjet penale, i siguron, ndërsa agjencioni për ndihmën juridike falas i siguron edhe çështjet civile, administrative etj. Etj. Pasi që i plesojnë disa kushte, por du të theksoj se shoqëria Klinoko, shoqëria avokatëve Klinoko Association, që jem mbi 12 punëtor jurist avokat, edhe ne ofrojmë shërbime juridike falas pavarësisht agjencioneve tjerë. Po ashtu du të theksoj që vlen konsideroj që me theksu kemë marrëveshje bashkëpunim me shoqatën e hendikosit qendrën paraplegjike të tetraplegjike, që ofrojmë shërbime falas gjithë antarëve tyre, po ashtu i ofrojmë edhe shërbime falas qytetarëve, persona fizik që kanë nevojë për realizimin e drejtave tyre zakonisht në fushën administrative, lidhur me realizimin e drejtave të pensioneve mbi ligjin për pensionet të Kosovë. Për çfarë më shumë ju drejtohen qytetarët një avokat? Cilat janë ato problemet më të shumta që ata i kanë shfaqur tek ju edhe që kanë kërkuar ndihmën më shumë tek ju? Dhe a keni pasur ndonjë rast banal, ta themi, që kanë ardhur për diçka shumë të vogël apo për një problem të vogël dhe janë drejtuar tek ju? Jo, them nisna nga fundi i pyetjes ju, tani ajo çështja banale, them një kërkesë që mund të konsiderohet nga dikush banale, na nuk e konsiderojmë ashtu, sepse ajo është indicia, është thelbi i një zgjidhjes problemet ligjor, edhe ne gëzohemi faktit që na drejtohet një qytetar, do të thotë ai shumë, ajo është ngritur vedia e tij, ajo është ngritur një flas, sepse dëshiron të merr një këshillë ligjore profesionale, edhe në fazën e hershme që mund mi evitu pasojat juridike që mund me ndodhë. Qytetarët, pashtu edhe bizneset, personat juridik dhe fizik, tani në drejtohen për shumë fusha, si qenë nga fusha e familjes, qoftë shkurëzimi, alimentacioni, pjesimi pasurisë për bashkë, kontaktit me fëmijë, etjerë, etjerë, këtë pjesën e qështjeve familjare, qështjeve civile, kompenzime dëshme në domet, nga marrëdhënia punës kemi jashtë zakonisht shumë kohën e fundit, sepse duke nisë nga fakti se në Kosovë shumë pak zbatohen drejtat e punëmarrësve, normal që bëhet diskriminime jashtë zakonisht shumë, edhe këtë fushë kemi shumë kërkesa të realizimit të tyre, të drejtave të tyre që burojnë nga ligjet përkase dhe kontratat qoftë kolektive, qoftë individuale. Kemi nga drejta e pronës, gjitha pjesë të nësaj përket pronës, çështje kemi në fushën administrative, kontestime të vendimeve të institucioneve për cilat është një numër jashtëzakonisht i madh, sidomos në këtë fushën e realizimit të drejtave të pensioneve dhe personave që kanë pafësi shëndetësore. Po, ta vazhdojmë programin edhe me një pyetje tjetër, sepse po fluturon koha. Zoti Klinaku, vitet e fundit në Kosovë ka zhvillimet mira dhe është arritur sukses në fushën juridike, por edhe të avokatisë. Por, më bëri përshtypje numri i pakët i avokateve femra. Pse ka që numri i vogël, nëse ka ndonjë arsye, dhe a mund thuhet se në Kosovë dominojnë më shumë avokatë meshkuj? Ka avokate femra, duhet ta theksojmë, por nuk janë në numër shumë të madh, dhe se bëjmë një krasim edhe me vendet e tjera të rajonit. Realisht po, fatkesisht është një numëri më i vogël i femrave që ushtojnë veprimtarinë e avokatisë, por si do të jetë, është
përgjithësi ndoshta edhe tyre për qenë më kërkuese në realizimin e këtij profesionit, edhe pse avokatia është një profesion i lirë dhe mund të ushtojnë edhe pa ndikime tjera, siç duket edhe puna avokatisë është një profesion, nuk është edhe i lehtë sepse kërkon gjithmonë të jesh aktiv dhe femra sigurisht që krijojnë familje, fëmijë etj. Kanë obligime sigurisht më shumë në familje dhe kjo i privon nga drejta realizimi e ushtrimit të vëmëtarisë të avokatisë. Mune konsideraj që do t'inkurajon më shumë gjenin femrore të jenë femra avokate më shumë, sepse bëhat në balansim i përfaqësimit të drejt të dy gjenive dhe nga një herë femrat avokate kuptojnë më shumë një kërkesë nga një klient femër se sa një avokat moshkull. Po. Ta vazhdojmë programin edhe me një pyetje. Sa janë transparente gjykatat në Kosovë? Në krasim pra me avokatët, sepse ju bie gjatë gjithë kohës që të keni punë me gjykatat. Gjykatat janë përgjegjëse për zbatimin e ligjit. Natyrisht që ka gjyqtar shumë profesionist, shumë transparent, shumë me nivel të dignitetit lartë, cilët edhe ofrojnë një bashkëpunim me avokatin në soza ligjore, gjithmonë të them në kuptimin brenda lejimit të dispozitave ligjore me komunikimin me avokat. Konsideroj që gjykatat përkatësisht këshilli gjyqësor është duke u hap në drejtimin e transparencës, kanë krijuar një program smel cilët jo vetëm avokat, po edhe qytetarët e thjesht mund përmes internetit edhe e Kosovës të shikojnë edhe lëndë edhe procedurën gjyqësore cilën e kanë ata në gjykata. Gjithmonë ka vend për përmirësimin e transparencës, sepse një informat, një komunikim i drejt, i mirëfillt, ligjor mes gjyqtarëve dhe avokatëve, se jemi pjesë, pa më herët që jemi kategori kushtetuese, nuk mund të injorohemi si jemi injorohu deri tani, sepse ende avokatia në Kosovë, përkasi është avokat, nuk e kanë vendin meritën që ju takon. Do të thotë, nuk janë në nivelin e duhur, prandaj duhet edhe këshilli gjyqësor edhe gjithë gjyqtarët të ofrojnë më shumë bashkëpunim. Gjithmonë them, e theksoj, në soza ligjore duhet të zbatojnë të jenë transparent më shumë me avokatët, sepse e kryejnë punën e njëjtë. A kemi ne në Kosovë avokatët cilët janë me përgatitje të larta profesionale dhe që mund edhe të paraqiten edhe në gjykatat ndërkombëtare për raste të ndryshme? Besoj kemi, por nuk e di sa u është dhënë hapësira këtyre avokatëve. Ka natyrisht, nuk diskutohet, edhe nuk konsideroj që avokatët në shtetet perëndimore nuk janë më të aftë se avokatët e Kosovës, përkësi është një PhD, ka avokat tjerë që kanë master, doktoratura, kanë aktivitete edhe jashtë Kosovës, si që ka me dhoni në rastet të caktuara jashtë Kosovës që përfaqësojmë. Natyrisht, këshillat ligjore, sepse nuk na lejohet për përfaqësim në gjykata, ndërsa unë ushtoj veprimtarinë edhe avokatët në Shqipëri, sepse jam licencuar edhe atje, dhe kështu që nuk do të thotë që Kosova është në aspektin e profesional, ngritjes profesionale të avokatëve, është mjaft mirë. Krahasuar edhe me vendet e Ballkanit, po edhe vendet e Evropës. I përmendëm edhe disa nga arritjet e avokatisë në Kosovë, por ku çalon sot më së shumti avokatia? Avokatia ka gjithmonë se cilin fush ka qalime, ka pengesa. Sot avokatia përbollet me një konkurencë të jashtëzakonshme
mes avokatëve për realizimin e punës tyre, ka konkurencë për ofrimin e shërbimeve më të mira ndaj klientit, gjithmonë ka hapsin për ngritje profesionale ndaj edhe ofrim shërbimeve të avokatisë në raport me klientin, tjetë i dinjitetshëm, të zbatoj ligjin e avokatisë, statutin dhe kodin etikës që është shumë rëndësi, dhe kjo vjen në tekst veçantë që odë avokatëve. Do të punoj jashtëzakonisht dhe më shumë në ngritjen profesionale, por edhe të etikës të avokatëve në përgjithësi, dhe të ofroj kushte edhe më të mira, sepse tashmëherët nuk ka dinjitetin e merituar avokatit sot në Kosovë. Duhet punë më shumë punë, sepse siç duket i ka rënë në hije dinjiteti i avokatisë. Dhe për këtë fakt duhet të theksoj këtë. Kem një mendim jo aq të mirë nga qytetarët. Sepse edhe më gjatë kanë rolin e vet këtë pjesë, nuk duhet me marr vetëm një pikë zezë, por këtë faqe është e bardhë, do të theksojmë edhe punë të mira që bën nga avokatia, sepse ata janë, avokatë janë që ndikojnë të zbatohet ligji drejt, dhe të realizojnë drejtat dhe interesat e tyre qytetarët. Zotë Klinaku, natyrisht që kjo është një temë shumë e gjerë dhe që do shumë diskutim, por ne minutat i kemi të rezervuar, a kemi të i kaluar në fakt minutazhin për ditën e sotme. Ju falenderoj shumë që erdhët sot në programin e mëngjesit, do shpresoj që kemi këtu në studio edhe për tema të tjera, sepse vërtet ka shumë tema për të diskutuar, dhe ju uroj shëndet edhe punë të mbarë. Faleminderit shumë që na ftuat të flasim për rolin dhe rëndësinë e avokatit, sepse ka nevojë më shumë të njohin fushën dhe profesionin avokatisë në qytetarët, të ndjenin ofër profesionin avokatisë, sepse kanë një skepticizëm, sepse avokati i qytetarit i duhet vetëm për çështjet të këqija që apo dhune, po avokati i duhet edhe për një këshillë ligjore që mund të evitoj pasojat juridike që mund të ketë më pas. Faleminderit shumë. Të dashur dëgjues, kishim sot në programin e mëngjesit Suleman Klinakun, avokat, me të cilin biseduam për rolin dhe rëndësinë e avokatit në dhënien e këshillave juridike.